Pas së zhvillimit të zgjedhjeve të 25 qershorit si dhe rezultatit të pakënaqshëm, Petrit Vasili ka dhënë dorëheqjen nga kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim. Si zëvendësues për postin e kryetarit është propozuar emri Monika Kryemadhit që pritet të votohet në konventën e kësaj force politike. Petrit Vasili ka dhënë dorëheqjen si kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim duke propozuar në këtë post Monika Kryemadhin. Ai tha se tashmë funksioni i tij do të jetë kreu grupit parlamentar të LSI-s. Në një konferencë për shtyp pas mbledhjes së kryesisë së Lëvizjes Socialiste për Integrim, Vasili tha se tashmë misioni i LSI-s është bërja e një opozite të fortë. LSI riorganizon dhe ristrukturon të gjithë veprimin e saj politik dhe të gjitha energjitë e saj. Ky rol i ri kërkon energji të reja, intensitet shumë më të lartë dhe se më parë. Personalisht kam vendosur që të paraqis dorëheqjen si kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim, kam marrë besimin e saj që të drejtoj grupin parlamentar të LSI-s, i cili sot është një grup me detyra krejtësisht të reja, shumë herë më të mëdha se sa grupi që ajo ka pasur në kohën kur ishte pjesë e qeverisjes. Peskorriku do të jetë dita kur Lëvizja Socialiste për Integrim do të mbajë konventën pas zgjedhore, ku do të vendoset dhe emri kryetarit të ri të kësaj force politike.